Në Trevize ekzistojnë vetëm 4 porta NEPS. Këtë pjati mi bërë të famshëm këtu në Njedër. Është një spageti e bërë në shtëpi për dhimin jonë. Në vitin 97, ku isha 15 vjeç, kam ardhur nga Shqipëria për të mbijetuar. Fillova kuzhinën, kam bërë një kurs me Markezin. Herën e parë kam ardhur me një makinë e mbushur me ve. Sa etiketa keni aktualisht në Shqipëri? Kemi më tepër se 1800 artikuj. Përshëndetje ndjekës të Bordeaux, sot jam në Jesolo, është nga qytetet më të njohura të Venecias në Itali. Do takojmë një shqiptar të suksesshëm, i njohur në komunitetin këtu falë sipërmarrjeve të tij në restorant dhe hotelerisë, por në Shqipëri është i njohur si bashkëdrejtues i kompanisë LM Commercial. Është Ervis Beqiri. Nisi, mirëditë, si je? Mirë se të gjej. Mirë se erdhe. Kjo është shtëpia jote? Po, kjo është Nepsi. Neps restoran dhe Neps hotel. Ilda, kjo është restoranti jo. Përgatitet drejta. Përgatitet drejta. Kjo është kantina e verës që është bërë me dorë. E ke bërë vetë? Po, e kam prodhuar vetë. Sa tavolina ka? Janë gati 200 vende ulje, brenda dhe jashtë nga pjesa e xhardinos. Kemi pjesën e barit, kuzhina, restoranti, e luleve dhe pjesa e jeshillike është që jep jetë, jep frymë, jep Restoranti është e fokusuar tek menuja e mishit, e detit, tek picat, çfarë natyre ka? Ka të tre bashkë dhe çdo një nga këto është marrë pjesa më e mirë dhe pjesa më me kvalitet. Pastaj kemi mishi, punojmë me një tip mishi që quhet Manzetta Prusiana me 90 ditë frulatur. Punojmë me picën me një procedurë shumë të gjatë, që do thotë punojmë me 82% ujë, 72 orë maturacion dhe është diçka fantastike. Cila është pica më e mirë që bëni? Pica më mirë që ose më e pashme? Ajo jo për të cilën më njohni. Janë 2 pica, një që i kam vënë emrin tim, që më pëlqen, që quhet Pizza Elvis, dhe tjetra është Pizza Enjoy. Ilda, tani do të tregoj pjesën që pëlqen më tepër mua, që është Bacia Giardino që thrasin e Giardino. Dhe unë des për pjesën e Giardinos, kështu që nisë për pres të shoh. Pas kanë parkuar Vespën? Po, kjo është një nga Vespat më të vjetra, është një nga 100 Vespat sidecar në mondo, është një diçka e rrallë, edhe është pjesë e Nepsit. Je fans, të pëlqen Vespat? Jam shumë e apasionuar, kam gjithsej 22 Vespa të ndryshme. Këtë ekspozuar apo i mban të fshehura? Derisa të bëjnë një koleksion? 4-5 i kam të ekspozuar në lokale, kurse të tjerat i kam të mbajtura në një kapanor. Të kanë futur italianët dashurinë për Vespat? Po gjërat e vjetra janë gjithmonë të bukura. Gjatë verës njerëzit të adhurojnë të rinë këtu në Bace ose në këtë Giardino. Kemi vënë verë rush,
të freskët dhe njerëzit preferojnë ndjen jeshillikun, pemët Edhe Damigjanët. dhe damigjanat e vera, se mund të ndahem nga vera, e kupton? Nuk është se mund të rrit dot lart. Kjo është një nga dhomat e reja, ku struktura këtu ka qenë shumë e vjetër. Ne kemi rekuperuar pak nga pak dhe Kemi ruajtur edhe muret. kemi qitur dhe murin që ishte i vjetër i kësaj strukture. Ku kemi gjetur mure, kemi mbajtur, i kemi bërë me vaj, me këtë gjëra, kemi dhënë një vizibilitet. Ka ndryshim dhe duke shumë të ngrohtë, shumë të bukur. Sa dhoma ka hoteli? Hoteli ka 40 dhoma. Aktualisht janë të mbushura? Si është Sot, në këtë sezoni? moment, jemi akoma plot. Një dhomë tjetër e hotelit tonë. Hoteli është me 3 yje, ku ofrojmë dhe mëngjesin në këtë hotel. Një diçka për t'i dhënë dhe dhomave një prekje nga ana ime. Këtë lavamane kemi bërë me dorë, si në fshatrat tona në Shqipëri. Prandaj më ka pëlqyer dhe kam zgjedhur që të jetë pjesë e dhomave të hotelit. Elvis tashmë je një supermarket i suksesshëm në Itali, por s'ka nisur kështu. Fillimi ka një histori shumë të bukur, shumë ndryshe nga kjo aktuale. Si besoj të gjithë investitorët o të gjithë biznesmenët nuk kanë filluar duke qenë të suksesshëm. Fillimi është që në vitin 97, ku isha 15 vjeç, kam ardhur nga Shqipëria. Kam Edhe me Anije? Me Anije. Me ato në 97. Ato Nga atje, imazhet që kemi parë për video dhe për foto. nga atje jam spostuar, kam shkuar në Parma, ku kisha një nga dajet. Atje si punë të parë kam bërë kartonxhes, si fillim, dhe mas e 6 muaj që ishin në Parma, erdhëm për pushime këtu në Jezero, për të parë. Dhe nga atje shkova në shtëpi, mora çantën atë, bagajet e mia të mëdha që kisha një çantë vogël. Dhe erdha këtu duke fjetur në rrugë, në poshtë shezlloneve, derisa gjeta punë. Ti kishte marrë malli për detin, ç'të Po. tërhoqi, ç'të joshin. Po kush vjen nga Durrësi, s'rrin dot larg detit. Kjo ishte dhe kur e pash, më lindën emocione dhe thash kjo është vendi ku unë dua të jetoj. Fakt është vend shumë i bukur. Kur mbërite këtu, çfarë bëre? Çfarë pune? Këtu fillova me një që ishte edhe personi që më dha atë idenë e verës, që më dha pasionin e verës. Quhet Lorenzon, dhe është një nga ostet më të mëdhenj që kemi në Veneto, Mauro. Dhe ai më dha, duke parë se me sa dashuri punonte ai me verën, më dha këtë idenë, më dha dashurinë, më dha se si të punoja me verën. Ti injektoi një ide për ta dëgjuar. Dhe unë isha vetëm laja vetëm gotat me dorë, që mos të manin erë. Edhe ai më bënte, dhe sot e kësaj dite më thërret kristaliere, ai që punonte për gotat. Po deti nuk e ke shijuar vetëm si pushus, edhe ke punuar? Më E tregove? mas asaj kam bërë të mbijetuar, fillova kuzhinën, kam bërë një kurs me Markezin, kam punuar në Monaco Grand Hotel në Venecia, restorante Due Forni që është një nga më të rëndësishme që kemi në Venecia, pastaj në Jezero disa restorante tjera, dhe nga që kishe një objektiv, kam punuar gjithmonë 2-3 punë në ditë, nuk kam qenë asnjëherë vetëm një punë. Objektivi ishte të hapje biznesin tënd, restorantin tënd. po. Si e nisi? Çfarë periudhe? Filloi tamam në vitin 2001-2002. Herën e parë kam ardhur me një makinë e mbushur me verë.
fillove të transportoje verë në Shqipëri. Po. Edhe bashkë me çunë xhait tim, që është Dritani, që është dhe një sommelier, të dy jemi ekspert të verës, dhe jemi me pasion. E kishte filluar dhe përpara me të punonte me verën, dhe u lidhëm, dhe unë i sjellsha verën, zgjidhshim produktin, prodhimet që bënin vetë. Dhe nga sjellja në bagazh me kuti, sot jeni kompania lider në tregun shqiptar dhe më Commercial është një nga kompanitë e padiskutueshme më të rëndësishme të importit të produkteve Ne japim shumë rëndësi. Europa në Shqipëri. Japim shumë rëndësi kualitetit dhe çmimit, sepse nuk punojmë për emrat të mëdhenj, por punojmë për cilësinë e produktit, si ke ushqimi dhe ke verat. Nuk vim ke ky biznes si biznesmen apo si profesionist të njohjes së verës ose të ushqimit. Prandaj kemi arritur që kemi dhe restorante dhe hotelet këtu në Jezero. Dhe kjo na ka bërë të rritemi, kemi 10 enoteka, kemi Në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë dhe në Kosovë, ku është në Kosovë kemi LM Commercial dhe Idea Vino Gastronomia të bashkuar me vëllezërit tanë kosovar, Kelmendi dhe Fatosi, që na kanë dhënë dorë. Pastaj kemi disa bashkëpunime në Vlorë me Ledion, kemi në Durrës, kemi në Tiranë, me Andin. Kemi shumë njerëz që kjo familje po përmban një tjetrin dhe po zhvillohemi gjithmonë më tepër. Sa etiketa keni aktualisht në Shqipëri? E vështirë është, po jemi afërsisht ke 600-700 etiketa. Dhe është dhe pjesa e gastronomisë. Gastronomisë, pastaj në të gjithë kemi më tepër se 1800 artikuj. Për kualitetin që është flitet për pastën Rumo, që është bërë dhe lider në Shqipëri dhe në gjithë Italinë dhe gjithë Europën për cilësinë e tij. Pastaj kemi djathin Bergarde, që e kemi ekskluziv për Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe është një produkt blue cheese që me një kualitet shumë të lartë dhe është një produkt gjerman, nuk është as italian. Dhe kjo na ka dhënë dhe se është i vetmi dhe është një produkt unik. Dhe për ne ecën shumë mirë. Përveç enotekave, restorantet janë pikë shumë e fortë në Shqipëri që ju furnizoni. Gjëja më e rëndësishme për ne janë restorantet, hotelet, që na besojnë për kualitetin, për gjitha. Kemi nga salsat, nga produktet e kutijave që është shoqëria Ristoris. Kemi për mjellit e pizzave, mjellit më të mirë që ekziston dhe në Itali dhe më i njohur, është Cinque Stagioni. Është një shoqëri shumë e madhe dhe shumë kualitet. Mendoni që në këtë moment Cinque Stagioni ka bërë një pyll prej 9000 rënjësh për të dhënë një shillikun dhe për të dhënë oksigjen për ataj sa i heq fabrika vetë për të zvendësuar, për të kompensuar atë çfarë merr natyrës. Çfarë merr natyrës ja kthejnë prapë natyrës. Sepse politika nga mjellit bio janë shumë të mira. Është për produktin dhe është vetëm me produkt italian. Të deklaruar dhe të certifikuar. Nisi restoranti i parë. Mas shumë viteve në për lokale nate, si barman, si buzhunier, si Baywatch, vendosa ishte momenti të hapja një lokal që quhet Neps, është një bistro dhe në fillim ka qenë shumë i vështirë sepse ne arrim të bënim vetëm 70 euro në ditë dhe unë punoja nga ora 7:30 mëngjesit deri në 2 natës. Nuk dorëzove? Ja. E tashi në këtë moment janë mbi 10 veta që punojnë vetëm kebar. Dhe pastaj u hap? Pastaj u hap restoranti dhe hoteli, po Neps, që dhe ky lokal dhe ky hotel ka po ecën shumë mirë. Në këtë momente kemi gjardinën e parë në Jezero. Ideja e lokalit i bërë i hotelit ishte çfarë do të ishte bota
pa njerëzëri, që gjëra që bien, jeshilliku që lindet, më fali për Shqipin, po shumë vite. Je shumë korrekt, për sa kohë ke jetuar më shumë në Itali se sa në Shqipëri, është e natyrshme. Dhe po na jep shumë suksese, sepse duke përdorur edhe produkte që sjell në Shqipëri, përdor për të njëjtën linjë, na ka dhënë shumë rezultat. E kuptojnë njerëzit se NEPS është fjalë shumë shqip. E kuptojnë klientët, kuriozohen, çfarë mendojnë. Ne kemi thënë që është languorino, që në italisht do të thotë NEPS. Po më the edhe një fjalë tjetër. Po, ne kemi edhe transformuar këtë, nga që pati shumë sukses snack bari, dhe njerëzit kërkoshin që të jepshin ushqim sa më shpejt dhe nuk arrinin dot. Dhe zinin radhë. Dhe ishte radhë e madhe, ka funksionuar shumë mirë, dhe kthyer llafin NEPS. NEPS do të thotë non è possibile subito. Dhe shkon tamam. E ke gjetur fiks. Elvis, përveç bistros, restorantit, hotelit, jeni edhe në Treviso me një tjetër restorant. Po sqarohesh? Po, ideja me bërë një katenë, të quhet NEPS, duke sjellë club sandwich, ajo që na ka ngritur dhe kemi fituar 3 çmime si club sandwich më i mirë që ekziston në vendin tonë. Kërkojmë ta hapim në për disa qytetet e Italisë. Bëni një zinxhir restorante. Dhe shumë shpejt mund të hapet në Padova dhe një tjetër do shumë shpejt mund të hapet në Verona. Klientët tuaj në restorant janë vendas, janë më të shumë turistë apo të shqiptarë? 90% e klientelës janë vendali, sepse punojmë shumë me njerëzit që kemi marrë emër si restorant, dhe punojmë shumë me njerëzit, sepse ne nuk mbyllim kurrë, ne jemi gjithë vitin e hapur. Në verë sigurisht që kemi të huaj sa të duash. Në ndërkohë, ka shumë shqiptarë që duke parë emrin NEPS, hyjnë brenda dhe pyesin. Dhe stafi është pjesa më e madhe shqiptare, të punësuar plot shqiptar. 80% e stafit janë shqiptar. Elvis, për sa i përket pjesës së restoranteve, ke edhe shok miq të tjerë shqiptar të suksesshëm që kanë bashku të njëjtin biznes, le të themi? Në Jesolo jemi më tepër se 10 shqiptarë që kanë bizneset e tyre. Plus nga këtu kemi në Venecë që janë dhe 15-20 restorante të tjera që janë gjithmonë të shqiptarëve. Është një katenë që ka 11 restorante, ka shumë njerëz që investitorë shqiptarë. Jeni bërë të suksesshëm. Po. Nga gjithë këto vite eksperiencë në Itali, në Shqipëri, cili mendon se është çelësi i suksesit të LM Commercial në Shqipëri? Kjo fillon që nga ne, që duke studiuar, duke qenë një enolog, dritare duke qenë një sommelier, duke parë tregun, duke zgjedhur cilësinë e verave, kjo na ka dhënë një aftësi shumë të madhe për të qenë në Shqipëri. Dëshirat janë të mëdha. Jeni 3 ortak që drejtoni LM Commercial. Në Shqipëri nuk se kanë funksionuar mirë bashkëpunimet, ortakëria, drejtimi me 2, jo më me 3. Dhe ju keni mbi 2 dekada. Ka një sekret, ka një... E vërtet është kjo, sepse shqiptarët bëjmë shumë vështirësi për bashkëpunimin me njëri tjetrin. Po ne u bëm më tepër se 20 vjet që jemi bashkë. Gjëja që na ka mbajtur më tepër të bashkuar dhe të funksionuar kjo gjë, ka qenë ndarja e roleve. Një person bën një rol, tjetri bën tjetër dhe tjetri bën rolin tjetër. Kështu që asnjë nuk hyn ke roli i tjetrit. Unë merrem me pjesën e jashtme dhe për zgjedhjet e verave, sinjaloj gjërat e reja, bëj kontratat. Dritani merret me pjesën e merkatës, me zgjedhjen e djemve, si distribuohen, çfarë punë bëhet. Ledi merret me planin e ekonomisë, me djenë, me çunat e punës, me shumë gjëra tjera. Dhe dogana, gjëra që ka nevojë për zgjidhje. Dhe secili ka pjesën e vet. Rrugën e vet. Asnjë
nuk ndërhyn ke rruga tjetër. Cili është vizioni i LM Commercial? Vizioni është që dhe të arrim të kemi disa produkte shqiptare të prodhuara nga ne, jo të vlera, duke pasur bashkëpunime, duke kërkuar të bëjmë një convention njëri me tjetrin në për kantina o bëjmë një vaj o një verë shumë të mirë se ne dëshirojmë shumë. Po, si thotë në italianë, vera bëhet dhe nga rushi, ne kërkojmë ta bëjmë tamam edhe nga rushi. Vera është e vjetër sa vetë bota. Me gjithë të ndryshimet teknologjike, po ndryshon fermentimi, mënyra e të bërë të verës, apo po rikthehet tek mënyrat e dikurshme? Vera është e vjetër sa gjithë bota, por bota ka evoluar dhe ne kemi evoluar me verën. Tash, në këtë momente, vera po bëhen pa koncentrate, pa lloje, po kthehemi se një kohë duke e bërë në për amfora, në për shqypa, si themi ne, që po zhvillohen, po kualiteti dhe rëndësia që po japin njerëzit një farë pjese, po jep shumë ndryshime. Kështu që prandaj nuk janë më vetëm emrat e mëdhej që funksionojnë në botën e verës, po dhe kantinat e vogla që po japin cilësi, po bëjnë punë të mëdha, po bëjnë shumë konkurrencë kantinave me shumë emër. Ju përqafoni këto kantinat e vogla më së shumti? Stili i jetës time ka qenë gjithmonë të dashuroj kantinat e vogla pa emër, që t'i japin zhvillim, të zbulosh gjërat e reja dhe të zbulosh kualitetet të ndryshëm. Kjo është shumë e rëndësishme, se me atë lloj gjëre me një çmim më të reduktuar pi një verë më të mirë. Më të mirë ose për një diçka që se në fund fare një njeri ekzistojnë, siç thonte maestro im Mauro Lorenzon, në fund fare ekzistojnë 4 lloje verësh. E bardhë dhe kuqe, e mirë dhe e keqe. Kjo ka qenë një shembull që më bën të gjithë. Ne do shkojmë të vizitojmë restorantet këtu, hotelin, edhe jam kurioze të shoh çfarë investime dhe të provojmë dhe çfarë kualiteti kanë club sandwiches dhe gjithë pjata që do mundim të cekim në qëndrimin tonë, se nuk besoj që do të provojmë, kemi kohë të provojmë të gjitha. Kështu që mund t'ikni me 1-3 kg më tepër. Kjo është shtëpia jote e parë që ke krijuar? Kjo është dashuria ime e parë. Kjo është hapur në vitin 2017, me 8 mars, edhe kjo. Për ditën e grave. Dhe kjo është një lokal që e kam bërë me gjithë dashuri dhe kam bërë, kam fantazuar, tavolinet I kam bërë unë, pjesën e jashtë, po është bërë gjithë e prodhuar me dorë. Nga ne. Më pëlqen shumë jeshilliku, prandaj kam dëshiruar gjithmonë ta bëj me lule, me dru, sepse ngroh shumë ambientin. Kjo është ajo që kam dashur të transmetoj këtu. Dhe është një nga lokalet më të preferuar të zonës, sepse është I hapur gjithë vitin dhe klientët e dashurojnë. Ky është hapur që nga 7 e mëngjesit deri në ora 2 natës, në kontinuar. Mbande mbulon dhe pjesën e jetës natës, le të themi. Për koktelat janë shumë bravo I barman. Je I kohë e bëja unë, tash janë I kaluar stafetën. Okej, le ta shohim.
Club Sandwich më i famshëm Me i juaj? këtë pjatë jemi bërë të famshëm këtu në Jezër. Ky quhet Club Sandwich dhe me këtë pjatë kemi fituar 3 herë si Club Sandwich më i mirë që ekziston në zonën tonë. Dhe 3 vite me radhë. Kështu që kam dëshirë ta provoni se është shumë i mirë. Do ta japim vlerësimin kur ta mbarojmë. Ai ka merituar çmimin. Me një djathë i prodhuar vetëm për ne, me një 16% grasë quhet, për që të shkrihet shumë lehtë ke pjastra, bëhet me një pancet krokante, pomodorini, latuga dhe vezë. Si të duk pjata? Rezultati flet vet, u ekzekutua për 2 minuta dhe ishte fantastik. I lëmë që nduart. Club Sandwich më i mirë që kam provuar ndonjëherë. Faleminderit. Zuar. Atëherë, kjo është një pastë e restorantit tonë. Është një spaghetti e bërë në shtëpi, prodhimi jon. Duke bërë mantekaturën ke forma e djathit, e bërë apostafat me atë lëngësinë që duam ne, sepse dhe djathi është bërë apostafat për restorantin tonë dhe me stilin si që duam ne. Është një grana 24 muajsh, po me një trashësi të djathit që t'jetë pak më e hollë se të tjerat, sepse të shkryhet sa më mirë kur bëhet me makarona. Bëf mirë, Hilda. Faleminderit, ishte mrekullueshme në pamje, nuk e dyshoj edhe në shije. Të me provuar. Tu kemi tagliata di pata negra, që është shumë ndryshim nga Iberico, sepse kanë diferencën e kanë ke ushqimi. Tagliata e pata negrës është që rritet me 100% gjande. Si themi në Shqip, janë kokrat e elbit, si thënë. Kokra elbi, po. Kurse Iberico rritet me 70% me drithër dhe 30% me gjande. E kjo jep shije shumë ndryshe nga të gjithë tjerat të lloj mishin. Kjo është diçka shumë e veçantë dhe është bërë me një pure tartufi dhe selino dhe ky është finocchio japonez. Bëf mirë. Atëherë, kjo është pjata më famoze e Nepsit. Kjo është tiramisu effetto wow. La nostra magia. Mi serve. Revizor është restoranti yti fundit? Po, është hapja e fundit që kemi bërë. Tu jemi në Treviso dhe jemi pranë portës San Tommaso, nga portat më të rëndësishme të Trevisos. Kjo është hyrja.
Kjo është në Treviso ekzistojnë vetëm 4 porta, Porta San Tommaso dhe nga ana tjetër po e njëjta, e pastaj është Santa Quaranta. Kjo është e mbuluar gjithë me anën e lumit që rrethon gjithë Treviso. Dhe ne mbas kësaj kemi dhe lokalin tonë të Sa hyn fundit. në Treviso është direkt Neps Po, restorant. Neps restorant është në hyrje të Porta San Tommaso. Emri është bërë i suksesshëm tani restoranti? Me datën 8 tetor bëjmë 1 vit që jemi hapur dhe ka pasur një sukses shumë të madh. Çdo të diel ne bëjmë një festë që quhet Domenica Italiana, ku këtu në këtë pjacë arrim të bëjmë, të organizojmë deri në 1800 veta, maksimumi kemi arritur në 2300 veta. Do me thënë direkt sa është porta, direkt restoranti. Neps. Gëzojnë në vend asit që të provojnë shije dhe restorante të reja? Apo janë besnik të restoranteve të vjetra? Jo. Kemi hyrë në zemrën e tyre. Sepse jeni në zemër të Trevisos. Po. Fati na kanë ndjekur dhe përveç punës do të shohim edhe një air show shumë i famshëm në Itali. Sot zhvillohet në Jesolo, është një event i përbitshëm ku avionët bëjnë një shfaqje të mrekullueshme, shpresojmë të jetë ashtu siç e kemi parë në ekran.
Faleminderit.